edhe në doganën e Kapshticës situata paraqitet e rënduar. Vargu I makinave që duan të kalojnë kufirin është shtuar, ndërsa punohet me ritme mjaft të ngadalta. Mira qytetarë janë të detyruar të presin në një radhë që shkon deri në 4 kilometra, duke përballuar temperaturat e larta dhe mungesën e ushqimit të ujit. Radhët kanë shkuar deri në afërsitë të fshatit Kapshticë. Që shikoni as kalon as policia asgjë, as uji asgjë për gjë, vdiqën me fëmijë të vegjël, ja fëmijë siç shikoni vetrin aty. Na thonë që ka problem greku, shkova ande punohet, nuk e di se çfarë bëhet fare. Tu pak në 5 gjashor. Nuk shikoj që të bëhet ndaj punë e madhe. Tani 1 kilometër kemi ecë, nuk ose kemi ecë shumë. Kemi 5 orë 2 kilometër kemi ecë. Duhet vëj dorë që verria, duhet merre vesh me palën greke, që punojnë me ritme të shpejta që të ndihmojnë të këtë popull këtu që po digjet në diell. Si që ka lehtë, mes të nxehtës, mes të ç'sh kjo kështu, sa ervim ky avaz është. Radhët janë krijuar për shkak të detyrimit për të bërë tamponin dhe faktit se qytetarët duan të kalojnë para 16 gushtit për të shpëtuar karantinës, që do të vendoset me detyrim pas kësaj date. Emigrantët thonë se izolimi për një javë do t'i rrezikonte atyre vendin e punës. Duhet që të rrim andaj ne jemi në përpura, andaj si të veprojmë. Nëse karantinohesh, shpëtohet vendin e punës. Sepse nesër fillon karantina në Greqi. Që do po? Që do thotë duhet të rrim një javë të mbyllur. Duhet të fillojmë punë, jemi detyruar që duhet të kthehemi. Duhet të shkosh tash, duhet të rrish edhe në karantinë. Kryshe do rri edhe unë pa punë një javë, se unë të enë edhe buri. Petojmë sot se greku na ka dhënë një kusht. Cili është nesër duhet të kthehemi pa tjetër se na fut një javë karantinë. Kjo është tunë për kone edhe me festën e Shën Marijas në vendin fqinjë dhe pala greke punon me kapacitet të reduktuar. Si pas burimeve, pala shqiptare po punon me 8 sportele, ndërsa pala greke me 3.